Mardhënia e Kosovës, shteti i Kosovës me vendet perëndimore, në veçanti, është një element shumë i rëndësishëm i diplomacisë, i politikës sonë, i zhvillimit të Kosovës, dihet ndihma që vendet perëndimore i kanë dhënë Kosovës dhe vazhdojnë t'i japin, dhe një rol të jashtëzakonshëm në këtë marrëdhënie, padyshim, e luajnë ambasadorët tanë, që i kemi në misione jashtë vendit. Në mysafir, sot kemi nderin ta kemi Dren Dolin, që është ambasador në Holandë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Zoti Doli ose Dren. Ashtu e tham që marrëdhëniet bilaterale janë shumë të rëndësishme të Kosovës dhe një rol ose bara e përgjegjësisë BNB ambasadorët veçanti. Si mund vlerësohen nëse mund të nisim këtë bashkëbisedim marrëdhëniet Kosovë-Holandë? Me Holandë, me mbretërinë e Holandës kemi marrëdhënie shumë të mira. Unë vetë se po kthehem nga një nga Holanda natyrisht, ku ne përfundum edhe konsultimet politike me mbretërinë e Holandës, në cilën ne i diskutum gjitha ato çështje të cilat janë prioritare për dy vendet. Dhe konsultimet politike, siç dihet gjithmonë, të njëjtën kohë janë edhe simbolizojnë forcinë e marrëdhënieve që ekzistojnë brenda dy vendeve. Natyrisht, motivi jonë është që këto marrëdhënie ne t'i forcojmë, t'i avancojmë në fusha të cilat për dy vendet nuk kanë qenë shumë të eksploruara, kryesisht në ato në bashkëpunimin ekonomik dhe në bashkëpunimin e disa fusha shtetërore për të cilat Mbretëria e Holandës ka një specializim shumë të thelluar, kryesisht që lidhen me sektorin e ICT-s, me sektorin e energjisë dhe me sektorin e agrikulturës. Përveç bashkëpunimeve tjera që vetëse ekzistojnë në kuptimin strategjik, koordinimin ndërkombëtar dhe gjëra tjera që janë të rëndësishme, sidomos për Kosovën, duke marrë parasysh fazën e cila jemi. Kur ti jesh në një vend si ambasador, unë besoj që mund ta vëreni edhe përveç rolit që shteti ka në zhvillimin e Kosovës, dihet edhe kontributi i tyre, pozicionin e tyre brenda Bashkimit Evropian. Cili është pozicioni i Holandës brenda Bashkimit ose ndikimi i Holandës në Bashkimin Evropian? Nuk është që diskutohet shumë, Gjermania e merr theksin kryesor pak a shumë, të paktën në informacionet që ne i kemi dhe i plasojmë, por që Holanda shpeshherë ka ditur të ketë fjalën kryesore, për shembull dihet edhe sa i përket liberalizimit vizave, kushtet që ka kërkuar, që normalisht kanë qenë në të mirë tonën, a zhvillimit tonë. Po, Mbretëria e Holandës është një prej themeluesve të Bashkimit Evropian dhe me këtë natyrisht e bart një përgjegjësi historike për të jo vetëm menaxhu këtë union shteteve, por edhe një vend pak më i heshtur se vendet tjera, jo ashtu me fjalshëm, por me punshëm, a? Në fakt është mund të jetë heshtur në raport me rajonin tonë, sepse siç dihet vendet e BE-s ndajnë vendet e tyre prioritare dhe fushat e ndikimit. Për Holandën ndoshta rajoni jonë është shumë i rëndësishëm, por që ndoshta prioritet i jepet edhe për shkak të relacioneve më zgjeruar që i kemi me vendet siç është Gjermania, Austria dhe vendet tjera që janë përreth më afër Kosovës, i jepet prioritet atyre vendeve në vendimmarrjen për sa i përket rajonit tonë. Por kjo nuk nënkupton që ata nuk kanë zërin e tyre përfundimtar dhe votën e tyre përfundimtare. Natyrisht çështja e vizave, çështja e zgjerimit dhe çështje tjera që impaktojnë drejt për drejt ekonominë edhe stabilitetin e brendshëm holandez merren shumë seriozisht atje. Dhe natyrisht qëndrimi i tyre nuk është refleksion vetëm i vullnetit tyre politik, por është refleksion edhe i parametrave të brendshëm të atyre politik dhe të pritjeve që ka një qeveri ndaj vendeve, siç është rasti i Kosovës, në raport me vizat dhe procesin e zgjerimit vitin e fundit, vitin e kaluar, por edhe këtë vit, ne jemi shumë gëzuar që Holanda vetëse ka mbështet fuqishëm Kosovën në këto procese dhe vazhdon të mbështet, sidomos në rrugtimin ton drejt disa organizatave ndërkombëtare të cilat janë jetike për Kosovën. Zoti Doli, sot në orën 14, apo jo, do të keni një paraqitje, ju jenë bashkë me Karin Lobezo, si edhe me diplomatin Agoneta Zukaj, do të elaboroni rreth karierës, pra, tuaj, diplomatike, dhe raporteve bilaterale me temen e ardhmja është diplomaci. Çka do thotë e ardhmja është diplomaci? Fillimisht, më lejoni të sqaroj që kjo është pjesë e aktiviteteve që ambasada Holandës Kosovë dhe ne si ambasadë me seli atje në Hagë organizojmë për të festu 15 vjetorën e marrëdhënieve diplomatike.
këtu un jam i ftuar në vendin tim nga ambasadorja e Holandës Kosovë, për cilën do diskutojmë për konceptin e diplomacisë si ardhme. Do flasim kryesisht për çështjet të cilat na përbashkojnë neve si vende dhe për dallimet në të bërë diplomacisë që dy vendet kemi. Po ashtu në panel me ne do të jetë edhe një diplomate holandeze që ka prejardhën nga Kosova dhe e cila shërben në Ministrinë e Punëve të Jashtme holandeze për të tregu eksperiencat dhe përvojat e saj si një shtetase e Kosovës për shërby në misione diplomatike holandese dhe nëse ka ndonjë dyzim në atë proces. Dhe kjo është një farë mundësie për të tregu jo vetëm lidhje shtetërore që ne kemi me mbretërinë e Holandës, po për tregu edhe dimensionin social të marrëdhënieve që ne i kemi me Holandën, që lidhemi nëpërmjet diasporës, lidhemi nëpërmjet individëve që kanë lidhje ndoshta familjare me Kosovën, apo që kanë rastisht të kalojnë një herë në Kosovë dhe ende vazhdojnë të jetojnë në Kosovë. Dhe ky grup i aktiviteteve që është i organizuar me kësaj radhe në Kosovë nga ambasada e mbretërisë holandeze, ka si qëllim pikrisht të ekspozoj këto lidhje, që shkojnë përtej lidhjeve shtetërore, por përfshin edhe dimensionin human, social e tjerë tjerë. Sot, ne përveç që do të elaborojmë këtë temën e ardhmja është diplomaci, do të tentojmë që flasim edhe për mënyrën dhe prioritetet tonat përbashkëta si ambasada. Bashkëpunimi mes ambasadave është gjithmonë i rëndësishëm, jo vetëm për të lehtësu komunikimin mes shteteve, por edhe për të komuniku drejt mesazhet ndërshtetërore që shpeshherë mund të mesin mes dhe mund të mos transmetohen drejtësisht ashtu siç janë. Kështu po shpresojmë që këtë diskutim do të i kontribuojë kësaj fryme të thellimit edhe të sqarimit të disa çështjeve që përgjithësi publiku, studiuesit edhe pjesëmarrësit tjerë në këtë organizim mund të kenë interes. Cilë është interesi ose interesimi, themi, më i madh i mbretërisë së Holandës për Kosovën në këtë fazë? Natyrisht, si çdo vend evropian, shteti ligjor, fuqizimi i rendit dhe ligjit, natyrisht i demokracisë, lirisë dhe drejtave të njeriut mbesin prioritetet politike të çdo vendi evropian. Stabiliteti i Kosovës dhe avancimi i Kosovës në proceset integruese është grupi i dytë interesi që e kanë. Dhe natyrisht, duke njohur edhe strukturën e ekonomisë holandeze, interesi shumë divizionëve ndryshme shtetërore holandeze është edhe fuqizimi i lidhjeve ekonomike dhe bashkëpunimit ekonomik me Kosovën, si një vend që shihet shumë herë si alternativë për të konkurruar me tregjet tjera të cilat prodhuesit apo firmat e ndryshme holandeze nuk mund të prekin nga Holanda. Dhe kjo veçanti të mbretën është frytëzuar shumë nga pjesëtarët tonë diasporës, të cilët kanë investuar vetë në Kosovë, edhe kanë ndërtuar këto lidhje në mënyrë që tregu i tyre të mos i shërbej vetëm dhe mos kufizohet vetëm në rajonin e BE-s, por edhe të zgjerohet në rajone tjera që janë përtej BE-s, jo vetëm tek ne këtu në Evropë Jugëlindore, por edhe tek zona tjera për të cilat Kosova ka potencial që të del me një produkt shumë konkurues. Sot doli ambasadorët, normalisht shkojnë në një mision dhe vazhdojnë punën e ambasadorëve të kaluar, dihet marrëdhëniet diplomatike kanë një rrjedhë, mbase shpeshherë normale, sidomos në këto vende të cilat ne i konsiderojmë mike, por cili është fokusi juaj si ambasador të krijimit, themi, të një lidhje më specifike me Holandën, përmendet disa fushat që janë, që Holanda është, themi, maja e zhvillimit, a jeni fokusuar në këto elemente, për shembull, energjia diellore, për shembull, Holanda është me zhvillua në këtë aspekt, pasaj agrokultura që përmendet ju, shkuat në Holanda, ata që kanë pasur fatin, dhe pasqyra e parë që ata shohin është zhvillimi agrokulturës, apo jo? Kanë një sistem jashtëzakonisht tepër mahnitës të kulturës bujqësore. Në fakt, detyrimi jonë primar është që të ndjekim disa prioritetet politike si jashtme që paracaktohen nga presidenti, kryeministri dhe nga Ministria Punëve të Jashtme. Dhe në vitin e parë, fokus kryesor kanë qenë çështja e liberalizimit vizave, çështja e statusit vendit kandidat dhe çështja e ndarësimit të Kosovës në disa mekanizma, sidomos në Këshillin e Evropës. Dhe fokusi kryesisht politik ka qenë pikrisht në këto tre dimensione.
Natyrisht, ne si ambasadë ndërtojmë edhe një kalendar vjetor të punë. Fokusi i jonë si ambasadë ka qenë pikrisht rritja bashkëpunimit kulturor, rritja komunikimit në mes të sektoreve dhe start-upeve në fushën ICT-së, me së rast kemi organizu disa takime ndryshme, rritja e prezencës së komunitetit të diasporës tonë në veprimtarinë kulturore atje në Holandë, organizimi komunitetit tonë për qëllimet të ndikimit në publik dhe për qëllimet të ndikimit në vendimarin politika atje. Po ashtu edhe bashkëpunimin në fushën e agrikulturës dhe çështje tjera. Natyrisht këto janë procese që marrin kohë, janë afatgjata dhe ne nuk mund të garantojmë sukses të vetë, bëjmë mrekullinë shumë shkurt. Por detyra jonë si ambasadës që të ndajmë informacionet mbi tregun e Kosovës, mbi kushtet e Kosovës, të vëjmë kontakt bizneset dhe prodhuesit e ndryshëm me institucionet relevante në Kosovë, të kujdesemi që ata të kenë akses duhur në institucionet e Kosovës dhe të kujdesemi që të marrin informacionet besueshme. Edhe këtë e bëjmë në baza ditore. Sa ka arritur që ambasada në mbretërinë e Holandës të jetë një shtëpi e hapur për diasporën në Holandë? Them drejtën, kjo do të jetë një vlerësim subjektiv që mund të bëj. Natyrisht kjo vlerësohet nga vetë. Po ju e ndjeni që ata keni komunikim, ata i drejtohen, kanë një lidhje, themi, emocionale, shpirtërore me... Absolutisht. Ne kemi një diaspor të jashtëzakonshme në Holandë, për dy arsye para që janë shumë mirë të integrum, së dyti janë shumë mirë të vendosur edhe në tregun e punës. Një pjesë e madhe të repunojnë institucionet publike holandeze, në çdo ministri ndoshta mund të hasësh në pjesëtar të diasporës, për kundër numrit të vogël të diasporës që kemi në Holandë. Një pjesë e tyre janë biznesmen edhe afarisht jashtëzakonshëm, që vetë se kanë lonë gjurëm në moshë shumë të rejë në tregtin edhe në bizneset në Holandë. Ne, në fakt, e kemi një kalendar të aktiviteteve kulturore ku diaspora qëndron fokus dhe kemi hapë dyrt maksimalisht në përmjet disa aktiviteteve. Jo vetëm takimeve me diasporën, jo vetëm në ofrimin e hapësirave të ambasadës për të shëndru ato në galeri i arti, që kemi promovu në disa raste, jo vetëm në ndërlidhin që e bëjmë ne të diasporës së Kosovës me diasporën e Shqipërisë, por edhe në ditët e hapura të ambasadës që organizojmë me që rasti targetojmë grupet veçanta të diasporës, për bazë të profilit tyre profesional. Struktura ka ndryshuar shumë e diasporës, nga e kaluar asot, për shambull nëse të kaluar në diaspora e në kryesisht ka qenë punëtor krahu, sot kemi diaspor jashtëzakonisht intelektuale, të futur shumë mirë në institucionet shumë të rëndësishme përindimore në këtë rast të mbretërisë bashkuar, dhe ne duhet basë edhe të përnojmë në këtë drejtim, ata shfrytëzojmë këtë, themi, kapital që ne kemi. Absolutisht. Shpeshtem që diaspora është e armja një farfonve edhe Kosovës. Pajtohëm plotësisht. Pajtohëm plotësisht. Tash, roli jonë është pikrisht shfrytëzojmë kushtimisht, shfrytëzojmë këtë potencial që ka diaspora jonë, më njërë që të arim dy qëllime, së pari që të shëndrojmë Kosovën në vend primar të targetit tyre për të rritje në biznesit tyre, nështë ata janë afarist, dhe që Kosovën mos të harojnë një të në kohë, dhe të shfrytëzojnë. Ambasador, faleminderit shumë, ka që kishim kohë për sot, besoj që herave tjera do të kemi mundësi që të diskutojmë gjere gjatë për zhvillimet në Holandë, për diplomacinë për gjithësi, marrëdhëniet e Kosovës, si mund zhvillohen ato, cili është interesi jonë që të thellojmë edhe më shumë bashkëpunimin dhe miqësit me vendet përëndimore, veçanti me vendet e zhvilluara si që është Holanda. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën.